Nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe ju ftoj të ndiqni këtë edicion informativ këtu në Belsh TV. Një takim përmbyllës organizuar në kuadër të projektit të implementuar në Bashkim Belësh nga Shoqata e Resurseve Gjenetike në Shqipëri, të mbështetur nga Fondacioni Giz Albania. Bujqësia dhe zhvillimi rural janë thelbësore në lidhje me zhvillimin social-ekonomik në Shqipëri. Shumica fermave bujqësore dallohen për coptim të skajshëm të tokës bujqësore dhe madhësi të vogël të fermës. Ekzistojnë deficite të konsiderueshme strukturore, si dhe shërbime të dobta këshilluese dhe struktura përfaqësimi. Në funksion të andarësimit të vendit në Bashkimin Evropian, një pjesë e madhe e fermave dhe përpunuesve të vegjël nuk janë konkurues. Konsolidimi i bujqësisë në kontekstin e politikës së përbashkët bujqësore të BE-s dhe situata aktuale në zonat rurale kërkojnë që popullata rurale të ketë mundësi të ardhurash, alternative dhe mundësi punësimi, të rinë po largohen nga fshatrat në kërkim të mundësive më të mëdha në qytete apo edhe përmes emigrimit të jashtëm. Ata e gjejnë pak mundësi në mjediset urbane dhe shpesh gënjehen. Si rezultat të kësaj kemi rritje të papunësisë. Shumë të rinj e gjejnë veten në punë më pak të dobishme. Shumë nga këta të rinj nuk janë të kualifikuar dhe mungojnë aftësitë që mund të sigurojnë punësim, edhe midis atyre me kualifikim. Shkalla e punësimit zyrtar është e ulët, ndërsa niveli i arsimit të tyre shpesh nuk përputhet me arsimin e kërkuar për të mundësuar punësimin. Vetë ky projekt synon të përfshirjen e 80 të rinjve që jetojnë ose janë me origjinë nga zonat rurale të bashkive Belsh, Lezhë dhe Tiranë dhe janë të interesuar në bujqësi. Pjesë e grupit të synuar ishin gjithashtu dhe të rinjtë kthyer nga emigracioni. Ju falenderojmë për pjesëmarrjen gjatë trajnimeve, seancave trajnimeve dhe në këtë pjesëmarrje këtu në Belsh. Kemë bërë vizita të erë kanë këtori që ka mbi një hektare gjysë vreshtë dhe me i prodhim të rritë mirë. Po ashtu dhe tek prodhimi i fitaneve, tek islam hysa. Ku kemi bërë dhe reportaje të këtyre. Gjithashtu, grupi i fermerve, kuptohet një pjesë këtyre, kanë bërë vizita në qendrën eksperimentale të Shoqatës Resurseve Gjenetike, e cila ka rujtur mjaft farna dhe bim autoktone të vendit tonë. Do kishim dëshirë që ky takim sot ishte organizuar me tërë pjesëmarrësit, por besoj e dini për arsye objektive nuk mundën më shumë, megjithatë dhe me kaq besoj ne do të japim një lajm që ky projekt i rëndësishëm që u zbatua gjatë këtij viti përfundoi me atë informacion që dha zoti Shefjet, por sot desha t'ju informoj lidhur me dy produkte që ne kemi realizuar nga ky projekt. E para është kjo broshur që kemi përgatitur posaçërisht për Belshin, ku përfshihen aktivitetet kryesore, është vlerësuar si projekti më i realizueshëm në kushtet e pandemisë, sepse shumë tjerë u shmangën projekteve dhe i bën aktivitetet kryesisht online. Doja fillimisht të falenderoja profesor Fetaun për këtë projekt të goditur i cili vjen fiks kohën e duhur për themi fermerët e bashkisë Belsh dhe sidomos targetin e këtij projekti që janë tri. Jo vetëm për titullin e gjetur, pra të ndërtosh të ardhmen në vend, pra të ndërtosh të ardhmen në Belsh, por edhe për targetin, por edhe për faktin tjetër se ky projekt vjen në sinkron plot me strategjinë e bashkisë, e cila që nga 2015 ka vënë qendër liçenët këtë pasuri të madhe që Zoti ka falur dumëres dhe bujqësit. Dhe kjo strategji konsiston në zhvillimin e turizmit, agroturizmit, më mirë, me në qendër liçenin dhe zhvillimin e bujqësis. Dhe ku ka më mirë që të rritë, të mos mendojnë për të lënë të vend begat, por të ndërtojnë të ardhmen këtu, dhe duke qenë komplimentar me njësit që po fillojnë të ndërtohen Belsh, ne sapo kemi filluar ndërtimin e kompleksit agroturistik në Belsh, një model publik, falin bashkëpunimit shumëqyër me fondin zhvillimit që erin shqiptare dhe bashkim Belsh, ku synohet të ndërtojmë një model suksesit të agroturizmit në Belsh,
me shpresën dhe dëshirën që këtë model ta përqafoj në biznese dhe si përmarje vendasje apo të huja. Unë do të uroja suksese, profesor, jetë gjatë, dhe shpresoj që të Belshin ta kesh në zemër për ide dhe projekte tjera, sidomos në fushën e bujqësisë, ku besoj që gjithë fermerët kanë shumë nevoj për një rituaja të vyra. Faleminderit juve. Dyqani më i ri në qytetin e Belçit, i lirë me partneritet me Jumbo Albania, ofron për të gjithë klientët një gamë tërë produktesh. Për më tepër detajet, të ndjekim kronikën e përgatitur. Para 3 muajsh në Belsh ngrihet një tjetër biznes familjar në partneritet me një tjetër kompani. Biznesi i lirë në bashkëpunim me Jumbo sjell rrisit më të reja në këtë dyqan, duke filluar nga artikujt e ndryshëm shkollor, tregtimi i lodrave për fëmijë, zbukurimet sezonale, produktet e kuzhinës dhe shumë të tjera për të ardhur në ndim të gjithave anvisave të shtëpisë. Suksesi i Jumbo në plotësimin e nevojave dhe dëshirave të gjithave nuk po ndalet as këtë vit. Rrisia e dyqaneve më të vogla qëndron te koncepti operacional, të cilat fal magazinës qendrore operojnë të pavarur nga kompania MM në Greqi dhe nën menaxhimin total të Jumbo Albania, duke filluar nga menaxhimi i stokut, transporti si dhe çdo proces tjetër që është në funksion të shitjeve dhe shërbimit superior ndaj klientit. Kur e keni hapur biznesin tuaj? Po, ne kemi 3 muaj që kemi hapur, edhe jemi Jumbo partner, dhe deri tani ka shkuar mjaftueshëm mirë. Ka po ecë. Ka shkuar pandemia e COVID-19 në biznes? Po, besoj se po. Besoj, nga fillimi që jemi dhe si biznes i ri, mendoj që kanë ndikuar në çdo biznes, besoj. Çfarë sjell ndryshe Jumbo me rastin e festave këtë vit? Jumbo, siç dihet, është një gamë e shumë lloj produkteve, edhe sjell me rastin e festa ka shumë dekorative për pemët, topat, për krishtlindjet, drita, shumë gjëra, siç edhe dihet. Cilat produkte kanë tërhequr vëmendjen e klientit? Më shumë produkte janë shitur si kozmetika, artikull shkollor, që kanë ecur goxha mirë, edhe aksesor për shtëpinë, zbukurimet, shumë gjëra të ndryshme. Nisot, orare policore ku lëvizit e qytetarve do të kufizohen nga ora 20:30 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit. Kufizimit e lëvizjeve në këtë fashë orar do të jenë në fuqi deri në 4 janar. Kufizimi i lëvizjes së popullatës nga ora 20:30 deri në orën 6 të mëngjesit, duke filluar nga data 24 dhjetor deri në datën 4 janar, përjashtim nga ky rregull bëhet për personat që duhet të lëvizin për emergjenca shëndetësore, motive pune apo nevoja të domosdoshme. Personat që lëvizin për arsye pune apo arsye të domosdoshme pajisen me autorizim përmes portalit e-Albania. Prej datës 5 janar kufizimi i lëvizjes rikthehet në orën 22, sipas specifikave që tashmë të gjithë i njohim. Kufizimi i aktivitetit të bareve dhe restoranteve fast food lokale që ofron shërbim për klientët nga ora 20:30 deri në orën 6 të mëngjesit, duke filluar nga data 24 dhjetor deri në datën 4 janar, duke përjashtuar shërbimin në banesë për atë deliver. Prej datës 5 janar, kufizimi i aktiviteteve të bareve dhe restoranteve rikthehet në orën 22:00. Po ashtu rekomandojmë të gjithë qytetarët të shmangin udhëtimet jo thelbësore si dhe aktivitetet jo thelbësore. Emigracioni, cili ka vijuar me ritme konstante në 30 vitet e fundit, edhe me gjatë do të shtrihet me të njëjtin intensitet edhe në dekadën e vijim, dhe po ndikon për këtë cilësinë e popullatës në Shqipëri. Të dhënat e Instat mbi emigracionin më 2020 tregojnë se nga totali i emigrantëve, rreth 1.7 milion persona, shumica janë të ri. Siç shihet edhe nga grafiku bashkëngjitur, mosha 20 nga 40 vjeç e dominon popullatën e emigracionit dhe përbën 46% të totalit të emigrantëve. Mbi grup moshën 45 vjeç, popullata në emigrim vjen në rënje. Anketat të tjera mbi potencialet e emigracionit tregojnë tendencën e lartë të rinjve për të emigruar në krahasim me moshat e tjera. Një studim i eksperteve ka identifikuar se 70% e të rinjve dëshironin të largoheshin nga vendi në vitin 2018.
Kjo dëshirë për të lënë vendin është më e lartë tek të rinjtë se sa tek grup moshat e tjera. Shkaqet lidhen me një seri faktorë social dhe ekonomik. Instituti Shqiptar I Statistikave ka raportuar se gjatë vitit të kaluar 25.5% e të rinjve nga moshat 15 deri në 24 vjeç as nuk ishin në shkollë dhe as në punë. Studimi mbi të rinj 2018-2019 I Institutit Gjerman tregon se potenciali për të emigruar në grup moshën 15 deri në 29 vjeç është rreth 60%. Dëshira e të rinjve për të ikur jashtë vendit është më e lartë se në popullsinë e përgjithshme. Ku sipas barometrit të Ballkanit, gjysma e të pyetur në Shqipëri pa dallim moshe raportojnë se do të dëshironin të jetonin larg vendit të tyre. Të nderuar teleshikues, këto ishin dhe materialet e përgatitura për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë me takofshi.